Por personalisht sigurisht që unë do të isha për një sistem taksimi të thjesht, edhe pse më prek progresivi drejt për drejt, po ndërkohë Shqipëria i ka të dyja i ka mundësitë që të analizojë të dyja modelet, sepse janë realizuar, janë përdorur. Nga viti 2007 në vitin 2013 kemi pasur sistemin e sheshtë, nga viti 2013 dhe aktualisht jemi në sistemin e taksimit progresiv. Dhe ekspertët mbajnë qëndrime të ndryshme, por ne sot mund t'i referohemi të dhënave. Profesori theksoi se po të shkojmë tek i sheshti, ne do t'ulim nivelin e evazionit. Në fakt, nëse shohim historikun e të ardhurave buxhetore në tërësi dhe kontributin specifikisht edhe të zërit të deklarimit të pagave, punësim gri apo punësim në të zezë, që është krejtësisht informal, nuk ka pasur një përmirësim për gjatë viteve që është operuar me taksimin e sheshtë. Madje niveli më i lartë ka qenë përpara se të aplikohet në vitin 1999, që kemi arritur rekordin, po përjashtoj këtu vitin 2021, 27.8% të ardhurave buxhetore në raport me prodhimin e brendshëm bruto. Këtë nivel e kemi pasur edhe në vitin 2007. Ndërkohë, këto rezultate nuk i gjejmë në fakt me një rritje të ndjeshme as tek njëri sistem, as tek tjetri. Por një nga elementet që theksohet fort tek sistemi progresiv është se po prek shumë shtresën e mesme, po prek ekspertët, drejt për drejt, specialistët, të cilët gjatë viteve të fundit të dhënat tregojnë se në fakt nuk janë të pak të ata që po lënë Shqipërinë.